Liga e Partisë Demokratike në Shkodër ka reaguar pas vendimit të Ministrisë së Financave që vendosi të bllokojë financimet për Bashkinë e Shkodrës. Vendim ky i ardhur pas përfundimit të mandatit së kryebashkiakes. Partia Demokratike e Shkodrës këtë veprim e cilëson si një hakmarrje nga qeveria Rama për Shkodrën pas protesteve në qytet. Sipas tyre, Rama në 6 vite nuk ka bërë asnjë investim në qytetin verior. Në reagimin e tyre të plot thuhet: Edi Rama fillon më njëherë hakmarrjen ndaj Shkodrës. Pas protestave në qytetin e Shkodrës, Edi Rama nuk nguron as këtë herë të shfaqë urrejtjen që ai ka për Shkodrën dhe qytetarët e saj. Ministria Financave dhe Ekonomisë, Drejtoria e Përgjithshme e Thesarit përmes degës në Shkodër, ka bllokuar funksionimin normal të Bashkisë Shkodër, duke bllokuar kështu fondet për shërbime e investime. E di mirë se sa Edi Rama e do qytetin e Shkodrës, prej fakti që ai prej 6 vitesh qeverisje në qytetin ton ka sjell zero investime, e tani do të bllokojë edhe investimet që bashkia bën me të ardhurat e veta. Edi Rama në mënyrë të drejtë për drejtë, po i bllokon shërbime qytetarëve të Shkodrës. Qytetarët e Shkodrës nuk të kanë asnjë borx, ashtu si të gjithë qytetarët e Shqipërisë, ato paguajnë taksat dhe për këtë meritojnë shërbime për të cilat ato vetë po paguajnë. Çfarëdo që të bësh, duhet ta dish mirë që fundi jot dhe i klikës tënde politike do të vijë nga Shkodra.